Një vit e gjysmë nga deklarata e përbashkët për të zhdukurit e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić ende nuk ka nisur zbatimi i saj. Kjo përkundërse me marrëveshjen Bazë dhe Shtojcën, çështja e të zhdukurve gjatë luftës cilësohej si urgjencë dhe palët ishin zotuar për bashkëpunim të ngushtë në identifikimin e zonave potenciale të varrezave dhe për gërmime. Që atër Kosova dhe Serbia nuk janë marrë vesh, për termat e referencës së Komisionit të Përbashkët për monitorimin e punës së grupit punues ekzistues, krahas njoftimit se kjo temë diskutuat të njëjtën në nivel kryenegociatorësh në Bruxell, Bashkimi Evropian konfirmoi për ATV-n se nuk ka marrë veshje ende. Zbatimi deklaratës e përbashkët nuk ka filluar ende. Kjo do të ndodhë pasi palët të pajtohen me termat e referencës të Komisionit të Përbashkët, i cili parashet të monitorojë zbatimin e deklaratës e përbashkët në mbështetje të punës së grupit punues të kryesuar nga Komiteti Ndërkombëtar i Kryqit të Koç. Por, pa dhënë detaje, bloku 27 antarësh njoftoi se janë në pritje të zhbllokimit të situatës. Dresa një marveshje është në arritje, përfaqësues si posaçëm shumë Lajç Çak është në pritje të komenteve për një qështje të fundit të hapur, BE-ja përsëri se në fund të fundit kjo ka të bëj me njerëzit, me familjet e atyre që janë ende të zhdukur dhe kjo qështje nuk duhet të politizohet. Mungesa angazhimit vetëm sa e vonon edhe më shumë për parimin shumë të nevojshëm në këtë qështje të rëndësishme. Pa treguar hollësi, në kabinetin e zëvendës kryeministrit për dialog Besnik Bislimi, thanë se Serbia po e blokon zbatimin e deklaratës së përbashkët. Serbia insiston të shtojë një side letter krahas deklaratës së përbashkët duke zvarritur edhe më tej fillimin e zbatimit të saj. Për të ardhur keq është fakti që Serbia vjen të keqpërdorë për qëllime politike një çështje të një urgjence humanitare siç është ajo që lidhet me personat e pagjetur. Në mars të këtij viti, në një intervistë për ATV-n, zëvendës kryeministri Bislimi kishte thënë se Serbia kishte kërkuar ndryshimin e një neni i cili ka për qëllim rregullimin e mosmarrveshjeve në grupin punues. Në këtë kontekst, pa dhënë sqarime, ai kishte thënë se është element që e prek mënyrën e funksionimit të grupit punues dhe se ka pasur dakordim paraprak që të largohet pjesëmarrja e unmikut. Më shumë se 1600 persona ende mbesin në listën e të zhdukurve me dhunë gjatë luftës së fundit.